Vettingu zbulon skandalin. Antari i gjykatës së lartë Admir Thanza është dënuar me burg për vjedhje në Itali, probleme dhe me pasurinë dhe lidhjet me botën e krimit. Bushati deklaron nga Londra se ka rezistencë politike në Tiranë dhe Athinë kundër marrëveshjes për detin, por marrëveshja do të mbyllet në një të ardhme të afërt. Opozita përgatitet për betejë të fortë me qeverinë Rama pas zhvillimeve të fundit në parlament, vendime ekstreme për të ndryshuar realitetin politik në vend. Në mbrëma zonja dhe zotrin do t'jemi së bashku në edicionin qendror të lajmeve këtu në ekranin e Vizion Plus. Vettingu zbulon skandalin e radhës në kupolën e drejtësisë. Admir Thanza, prej vitesh antar i gjykatës së lartë, është dënuar për vjedhjen në Itali me 40 ditë burg si dhe me gjob. Gjyqtari është fotografuar dhe me persona me rekorde kriminale, po ashtu ka probleme të mëdha me justifikimin e pasurisë. Gjyqtari i gjykatës së lartë Admir Thanza rrezikon të përjashtohet nga sistemi i drejtësisë. Komisioni pavarur i kualifikimit ka gjetur problemin në të 3 komponentët e vlerësimit të tij. Kjo trup gjykuese vendosi të përfundojë procesin e rivlerësimit mbi të 3 kriteret, përkatësisht vlerësimin e pasurisë, kontrollin e figurës dhe vlerësimin e aftësive profesionale. Operacioni ndërkombëtar i monitorimit ka raportuar se në vitin 1999 gjykatësi Thanza është ndalur në Pisa Italis për veprën penale të vjedhjes në bashkëpunim dhe për këtë është dënuar me 40 ditë burg dhe 100.000 lireta gjob, dënim të cilin ai nuk e ka raportuar në formularin e ligjit për dekriminalizimin. Thanza tha se vjedhjen nuk e kishte kryer ai, por kunata, e për shkak se ajo ishte kujdestari vetëm ligjor për nipin e tij 9 vjeçar, që kuroi në Itali nga një sëmundje e rëndë. Kishte marrë përsipër vjedhjen si akt human për të shpëtuar të miturin. Por ky nuk është i vetmi problemi i Thanzës. Në raportin e drejtorisë së informacionit të klasifikuar, Admir Thanza rezulton se ka pasur kontakte me persona të lidhur me botën e krimit, fakti provuar edhe përmes fotografive. Por avokati sqaroi se ka qenë një kontakt me një mik shtëpie, i cili ishte akuzuar nga prokuroria e Shkodrës dhe që më pas ishte liruar nga të dyja shkallët e gjykatave të atij qyteti. Avokati Theodori Sollaku tha se klienti i tij është fotografuar vetëm në momentin kur është nxjerr portofoli për të paguar kafet në lokalin ku ishin ulur. Sipas tij, Thanza nuk ka bërë asnjë presion në gjykatën e Shkodrës për vendimin që do të merrej. Problemi i gjykatës ka edhe mbi figurën profesionale, pasi Këshilli i Lartë i Drejtësisë raporton se ka pasur mangësi në administrimin e dosjeve në gjykim. Ndërkohë, pranë komisionit të vettingut, janë administruar 13 denoncime nga qytetarët, por që nuk u morën në konsiderat. Thanza rezulton me probleme edhe me pasurinë. Komisionerët e vettingut rezultuan deklarim të rremtë të pasurisë, fshehjet e saj, mungesë të justifikimit të ardhurave dhe bilanc negativ mes të ardhurave dhe shpenzimeve. Në vitin 2000 ai ka blerë një apartament me sipërfaqe 136 metra katror në Shkodër. Po ashtu, ai disponon një apartament 113 metra katror në Tiranë, si dhe një tjetër në Gjirin e Lalzit. Për të gjitha ato, ka pasur mospërputhje në deklarim të sipërfaqes. Pas Admir Thanzës, para Komisionit të Kualifikimit doli prokurorisë së përgjithshme Kosta Beluri. Ai rezultoi pa probleme në të 3 komponentët e vlerësimit. Megjithatë, komisionerët kanë ngritur pikpyetje mbi një vendim të tij mbi pushimin e hetimit ndaj gjykatësit Admir Thanza, i cili dyshohej për korrupsion. Sipas tyre, Beluri duhet të thellohej në hetimin e çështjes, por prokurori sqaroi se hetimi i thelluar duhet kryer nga prokuroria e Shkodrës pasi ishte kompetencë e saj. Kosta Beluri është një nga kandidatët për Këshillin e Lartë të Prokurorisë. Ai nuk ka probleme me pasurinë, e cila konsiston vetëm në një apartament 63 metra katror në kryeqytet dhe një depozit bankare në vlerën e 850.000 lekëve. Po ashtu, Beluri nuk ka probleme me figurën morale dhe ato profesionale. Ministri i Jashtëm Ditmir Bushati tha nga Londra se në Tiranë dhe Athinë ka rezistencë politike për negociatat me Greqinë. Deklarata e tij vjen një ditë pasi Vizion Plus publikoi korrespondencën e tensionuar mes tij dhe presidentit Meta për kufirin detar. Por sipas Bushatit, me gjithë pengesat, palët do të arrijnë ta mbyllin marrëveshjen në një të ardhme të afërt. Një ditë pasi Vizion Plus bëri publike detajet më të fundit nga procesi negociatave mes Shqipërisë dhe Greqisë dhe përplasjen ende të dukshme mes presidencës dhe Ministrisë së Jashtme, kreu i diplomacisë shqiptare Ditmir Bushati nga Londra, ku po merret pjesë në takimin e 5 të procesit të Berlinit, lëshoi kritika për politikën në Tiranë dhe Athinë. Ka rezistencë politike në të dy anët, qoftë në Shqipëri ashtu edhe në Greqi, por
besojmë se me vendosmëri dhe me vullnet politik të qartë, ne në një të ardhme të afërt do të kemi produktet konkrete qoftë për këtë marrëveshje ashtu dhe për pjesën tjetër që përbëjnë elementet e paketës që ne po diskutojmë me Greqinë. Bushati nuk preferoi të flasë për afatet se kur mund të finalizohet kjo marrëveshje, por u ndal tek takimi Rama-Tsipras, si një mundësi e artë për të përcaktuar linjat e drejtimit. Takimi sotshëm ndërmjet kryeministrave Rama e Tsipras do të jetë një mundësi e artë, jo vetëm për të shërtuar progresin e bërë nga ministrat e jashtëm dhe ekipet respektive teknike, por edhe për të përcaktuar linjat e drejtimit që duhet jepen në këtë proces. Për marrëdhëniet Shqipëri-Greqi ka folur dhe komisioneri për zgjerimin Johannes Hahn, i cili i pyetur gjatë samitit të Londrës, është shprehur se strategjia e BE-s për Ballkanin Perëndimor është e qartë dhe nuk do të importohen konflikte. Çështjet e mbetura pesull mes Shqipërisë dhe Greqisë kanë nisur të zgjidhen, është shprehur komisioneri Hahn. Krerët e vendeve të Ballkanit Perëndimor u takuan këtë të martë në Londër në samitin e radhës së procesit të Berlinit. Diskutimet u fokusuan te rritja e bashkëpunimit dhe zgjidhja e mosmarrëveshjeve. Shefja e diplomacisë së Unionit, Federica Mogherini, vlerësoi reformat dhe kërkoi vijimin e tyre. Integrimi i Ballkanit Perëndimor në Bashkimin Evropian dhe arritjet e deritanishme në këtë proces ishin në fokus të samitit të vendeve të Ballkanit Perëndimor dhe 10 vendeve të BE-s me ndikimin më të madh në këtë rajon. Përfaqësuesja e lartë e BE-s për politikën e jashtme dhe sigurinë, Federica Mogherini, u shpreh se Bashkimi Evropian po i ndjek me vëmendje reformat dhe punën që po bëjnë vendet e Ballkanit Perëndimor drejt integrimit. Vendet e Ballkanit Perëndimor po punojnë fort për reformat, marrëdhënie fqinjësore dhe sigurinë, veçanërisht marrëveshjen historike për emrin e arritur pak javë më parë nga Maqedonia dhe Greqia. Bashkimi Evropian e vlerëson dhe po e mbështet punën e tyre në rrugën drejt integrimit evropian. Sot është një ditë e rëndësishme për miqtanë në Ballkanin Perëndimor, për mbështetjen dhe suportin që ata kërkojnë. Ndërsa komisioneri për zgjerimin Johannes Hahn në një panel me ministrin e jashtëm Maqedonas Nikola Dimitrov rikujtoi se vendet e Ballkanit Perëndimor duhet të vazhdojnë të punojnë me të njëjtin ritëm, pavarësisht hezitimit të disa vendeve skeptike si Franca, Holanda dhe Gjermania. Ai gjithashtu siguroi se historia e Bashkimit Evropian tregon se pavarësisht kundërshtimeve dhe debateve, vendet aspirante në fund ja kanë dalë duke u bërë pjesë e Unionit. Samiti po zhvillohet në kuadër të procesit të Berlinit, një nismë e vitit 2014 e kancelares gjermane Angela Merkel. Kryeministrat dhe ministrat e jashtëm të vendeve të Ballkanit në seancën plenare kanë diskutuar marrëdhëniet bilaterale, problemet ende të hapura mes vendeve fqinje si dhe forcimin e demokracisë e të stabilitetit. Në samit marrin pjesë Franca, Gjermania, Britania e Madhe, Italia e Austria, e po ashtu edhe Slovenia, Kroacia, Bullgaria dhe Polonia. Greqia është e ftuar për herë të parë dhe në këtë kontekst bëhet një antar i plotë i procesit të Berlinit duke vijuar të ruajë rolin e saj si një shtyllë e stabilitetit për rajonin. Lulzim Basha nuk ishte sot në gjykatën e krimeve të rënda, ku ai është akuzuar për shpifje nga Tauland Balla. Kreu i grupit parlamentar socialista se kjo mungesë tregon frikën e kreut demokrat për të përballur me të vërtetën e 3.4 milion eurove të zbuluara në Durrës. Kreu i grupit parlamentar të Partisë Socialiste Tauland Balla tha se lideri i opozitës Lulzim Basha nuk ka burrëri që të përballet me akuzat e shpifjes ndaj është larguar në Shtetet e Bashkuara. Në seancën e cila nisi këtë të martë në gjykatën e krimeve të rënda, Tauland Balla akuzoi Bashën se po shmang ballafaqimin në gjykatë. Nëse Lulzim Basha do të kishte burrërim, në fakt do të kishte qenë i pari ai që duhet i drejtojë institucionit prokurisë. Në rast se është në Amerikë, të paktën ka një detyrim edhe ligjor që përpara organeve ligjzbatuese amerikane t'japi shpjegimet për, ju e dini, aferën $500.000 me parat ruse të sponsorizuara për Partinë Demokratike. Përsa i përket dosjes së 3.4 milion eurove, Balla paralajmëroi se do të depozitojë prova të reja në prokurori, që sipas tij përfshin me përgjegjësi ligjore kryetarin e Partisë Demokratike. Sepse ka element të rinj që e bëjnë Lulzim Bashën një person i cili ka pasur dieni, i njeh mirë personat cilët janë në kërkim nga organet ligjzbatuese. Më 24 qershor në portin e Durrësit u kapën 3.4 milion euro në 2 makina tip Toyota që vinin nga Italia.
Për rastin, kryetari i Partisë Demokratike akuzoi se parat që po mbërrinin kishin bekimin e Taulant Ballës, ndërsa ky i fundit reagoi duke e paditur për shpifje në gjykatë. Dosja kaloi për kompetencë në gjykatën e Tiranës. Partia Demokratike kërkon të ndryshojë realitetin politik përmes përballjes së fortë me kryeministrin Rama. Shkeljet e qeverisë sipas nënkryetarit Edi Paloka janë shumë të rënda, ndaj meritojnë vendime ekstreme. Opozita ndërkohë nuk do të votojë as ligjin për emërimin e gjyqtarëve dhe prokurorëve të rinj. Opozita paralajmëron reagimet forta kundër mazhorancës. Nënkryetari i Partisë Demokratike Edi Paloka sqaron se mungesa e opozitës në seancë plenare komisione është një qëndrim që ka lidhje vetëm me votimin e ligjit për teatrin, por do të merren vendime të tjera në raport me të gjitha shkeljet e kësaj qeverie. Reagimi politik jo vetëm për ligjin e fundit për teatrin, por për gjithçka po ndodh në këtë vend, do të jetë shumë më i fortë dhe absolutisht deri në shtator ne do të marrim vendime që mendoj të ndryshojnë realitetin politik në Shqipëri. Ende nuk ka një vendimarrje konkrete si do ndërtohet reagimi i opozitës kundër qeverisë. Por tashmë është e qartë se Partia Demokratike nuk do të bashkojë votat me Partinë Socialiste për asnjë ligj, përfshi edhe ligjin që jap rrugë emërimit të gjyqtarëve, prokurorëve të rinj. Çfarë po bëjnë? Po përpiqen të bëjnë me këtë ligj? Ti japin Arta Markut dhe ca të tjerëve si Arta Marku të drejtën që të zgjedhin prokuror dhe gjyqtar që i dojë Rama. Gjatë muajve të fundit, vëmendja e Partisë Demokratike është përqendruar tek çështjet e rëndësishme që kanë të bëjnë me ministrin e Brendshëm Fatmir Xhafaj e më pas edhe me ligjin për teatrin. Duke vendosur këto në plan të parë, udhëzimi i kryetarit Basha për të mbyllur procesin zgjedhor brenda partisë në nivel seksioni dhe grup seksioni deri në fund të muajit qershor ka mbetur i pazbatuar e tashmë është zyrtare që zgjedhjet janë shtyrë në muajin shtator. Rëndësi ka që ne të kemi një procedurë zgjedhore dhe një proces zgjedhor brenda Partisë Demokratike të mirëqen, jo thjesht për sa për të thënë, sepse në këtë periudhë duhet ta pranojmë që jo të gjithë janë të impenjuar në këtë fushat dhe këtë proces zgjedhor, kështu që është parë më arsyeshme që procesi të vazhdojë në shtator. Partia Demokratike nisi procesin e reformimit në muajin mars duke ndryshuar statutin në kuvendin e 29 prillit. Pas këtij momenti duhet kishte nisur procesi i zgjedhjeve nga baza deri tek sekretariati e nënkryetarëve të partisë. Por tashmë ky proces do të nisë në shtator e pritshmëritë janë që ai të mbyllet brenda një kohe të shkurtër për t'i dhënë mundësi Partisë Demokratike të bëhet gati për zgjedhjet lokale. Mira biznese nuk kanë plotësuar deklaratën e TVSH-s, ndonsa afati mbaron pas 3 ditësh, tatimet paralajmërojnë gjoba por subjektet që neglizhojnë. NATO rikonfirmon ftesën e antarësimit me Aleancën Atlantikut të Veriut për Maqedoninë, por Shkupit i kërkohet të zbatojë marrëveshjen e emrit me Greqinë. Dhjetëra pasagjerë që po udhëtonin drejt Durrësit u përfshin nga paniku sot, teksa treni doli nga shinat në Rrogozhin. Fatmirësisht asnjë person nuk u lëndua. Aksidenti dyshohet se erdhi si pasojë një gabimi njerëzor. Një tren i linjës Elbasan-Durrës ka dalë nga shinat mëngjesin e së martës në afërsitë të stacionit të Rrogozhinës. Fatmirësisht nuk ka patur të lënduar në njerëz, por paniku mes dhjetëra pasagjerëve nuk ka munguar. Dalja e trenit nga shinat ka shkaktuar vetëm dëme materiale, ndërkohë që lëvizja në Hekurudh është pezulluar përkohësisht. Sipas policisë, ngjarja dyshohet se ndodhi për shkak të një gabimi njerëzor gjatë ndërrimit parakohshëm të linjës nga punonjësi i stacionit hekurudhor të Rrogozhinës. Gjendja e hekurudhave shqiptare është e rëndë, ndërsa gjatë verës janë të shumtë qytetarët që zgjedhin të udhëtojnë me tren për të shkuar në plazh. 2 artistët, Kastriot Shipi dhe Robert Budina, rezultojnë të jetë dënuar nga gjykata pasi kanë shpërdoruar një fond shtetëror. Ndonse i morën lekët, ata nuk e bën asnjëherë filmin, por as shumë nuk e kthyen. Ky është vendimi i gjykatës së Tiranës që dënon artistët Kastriot Shipi dhe Robert Budina për vjedhje të fondeve shtetërore. 2 regjizorët producent që janë në krye të protestës për mbrojtjen e teatrit, 20 vite më parë morën miliona lek nga Qendra Kombëtare Kinematografisë për të realizuar një film dokumentar që edhe pas 2 dekadash nuk ka asnjë spot prezantues. Por historia nuk mbaron kështu, me një film më pak në shqip. Ata rezultojnë se nuk i kthyen kurrë parat që morën aso kohë. Shipi dhe Budina aplikuan në logon Art Media Film në thirrjen e hapur për projektet e reja artistike.
dhe fituan mundësinë e realizimit të idesë së tyre me ndihmën e QKK-s. Nga kjo qendër, ata morën fillimisht 8.8 milion lek nga 11 që ishin parashikuar për këtë projekt. Pjesa tjetër do t'i ndajë artistëve në 2 këste, pasi të kishte përfunduar faza e parë e filmit. Por faza e parë, dyta dhe i gjithë dokumentari nuk përfundoi kurrë. Në këto kushte, Qendra Kombëtare e Kinematografisë i është drejtuar Gjykatës së Tiranës për të rikthyer paratë e projektit. Në vendimin e gjykatës theksohet se Budina kërkon një zgjidhje me kompromis, ndërsa 2 regjisorët pretendojnë se kanë kthyer shumën e marrë nga QKK, por nuk janë në gjendje ta vërtetojnë këtë. Në vitin 2006, Qendra e Kinematografisë me në krye aktorin Xhevdet Feri kërkon sërish të rikthehen paratë dhe kamat vonesa. Një muaj pas daljes së vendimit të prerë, QKK-i është drejtuar zyrës së përmbarimit për të ekzekutuar urdhrin e gjykatës, por kjo zyrë i është përgjigjur. Çipi dhe Budina nuk kanë pasuri për shlyerjen e detyrimeve. Betejë për të marrë paratë e vjedhura nga Çipi dhe Budina vijoi edhe vite më vonë. Pas Xhevdet Ferit, ishte Artan Minarolli që vuri në dieni edhe ministrin e drejtësisë në atë kohë, Bujar Neshanin, por sërish pati vetëm heshtje. Thuajse 20 vite më vonë, 2 regjisorët e gjejnë veten përvetësues të fondit publik e në mbrojtje të një prone publike, ndërsa i detyrohen shtetit 30 milion lek. Opozita avjoi sot akuzat për kompaninë që do të ndërtojë teatrin e ri kombëtar. Gens Polo tha se ligji miratuar me urgjencë shkel edhe marrëveshje ndërkombëtare pasi nuk ka lejuar firmat e huaja të hynin në garë. Ligji special, fusha SHPK, shkel dhe marrëveshjen e stabilizim asociimit midis Shqipërisë dhe Bashkimit Evropian, përkatësisht në enin 71 cak, duke qenë një kontraktim pa garë dhe pa konkurrim të hapur. Ligji special fusha SHPK ka penguar kështu aplikimin e kompanive tjera europiane dhe shqiptare për të përzgjedhur dhe për të marrë këtë kontrakt. Bashkimi Evropian ka drejtë dhe detyrë të ndërhyjë në raste të tilla për të verifikuar çfarë ka ndodhur. Mira biznese në vend nuk e kanë plotësuar ende deklaratën e TVSH-s, ndonse kanë mbetur vetëm 3 ditë kohë. Drejtuesit e tatimeve paralajmërojnë gjoba për subjektet që neglizhojnë, ndërsa sqarojnë se nuk do të ketë asnjë penalitet për ata që mund të bëjnë gabime në formular. Biznesi i vogël është përfshirë nga ethet e deklarimit të TVSH-s. Ndonse kanë mbetur edhe 3 ditë nga përfundimi i afatit zyrtar, Drejtoria e Tatimeve thotë se nga 11.700 biznese që duhet ta plotësojnë këtë deklaratë, vetëm 60% e tyre kanë bërë. Për të gjithë ata që janë njoftuar nga tatimet se kanë kaluar në përgjegjësinë tatimore me TVSH dhe nuk plotësojnë deklaratën, penaliteti është 5.000 lekë. Në rast se do të ketë tatimpagues të cilët nuk do të kryejnë deklaratën brenda afatit kohor, pa diskutim që administratat tatimore do t'i kalojnë në përgjegjësinë tatimore me TVSH, sepse ata nuk janë regjistruar në këtë përgjegjësi ose ju ka gjeneruar deklarata dhe ata nuk e kanë plotësuar këtë deklaratë si duhet. Për këtë ka dhe një penalitet, i cili është 5.000 lekë për çdo deklaratë të padorëzuar. E kundërta do të ndodhi me ato biznese që e plotësojnë deklaratën gabim. Nuk do të ketë penalitete për tatimpagues të cilët plotësojnë me gabime deklaratën e tatimit mbi vlerën e shtuar. Nga një vërejtim që administrata tatimore ka bërë për këtë 60% të deklaratave të cilat tashmë janë të dorëzuara nga tatimpaguesit, janë konstatuar një numër të i vogël, që nuk është më shumë se sa 50 deklarata të plotësuara në mënyrë të gabuar. Paralelisht me këtë fakt, tatimet mohojnë që skema e re e përfshirjes në TVSH ka dhënë efekt negativ në kalimin e bizneseve në status pasiv. Nga 1 prilli, bizneset me xhiro mbi 2 milion lekë në vit u përfshin në skemën e tatimit me vlerën e shtuar. Kjo nisëm u shoqërua me kundërshti dhe debate edhe në radhët e ekspertëve si dhe të politikës. Një vajzë 25 vjeçare rrezikoi dje të mbytej në plazhin e ri të Vlorës. Fatmirësisht ajo pikas në kohë nga një prej vëzhguesve, i cili arriti ta shpëtonte. Ky është Ariel Lamaj, një nga 60 vrojtuesit në Bregdetin e Vlorës. Për herë të parë, ai është përballur me një rast që mund të kishte përfunduar në mënyrë tragjike. Ka qenë pikërisht ndërhyrja e tij e shpejtë që ka shpëtuar jetën një vajze 25 vjeçare, e cila ndodhej me pushime në plazhin e ri në Vlorë.
Lamaj tregon se gjatë vëzhgimit ka vënë re 25 vjeçaren, e cila kishte shqetësime dhe rrezikonte të mbytej. Kemi nxjerrë një vajzë rreth moshës 25 vjeçare, e cila ka pasur një krizë epilepsie në ujë dhe kemi bërë të mundur nxjerrjen nga ujë të gocës deri në breg dhe i kemi dhënë ndihmën e parë derisa ka ardhur ambulanca dhe tani shpëtohet. E pa vajzën që po bënte nuk po reagonte siç reagon një pushues që është në gjendje të mirë dhe kuptua me njëherë që kishte diçka që nuk shkonte dhe jemi nisur dhe kemi nxjerr vajzën në kohë rekord dhe i kemi dhënë ndihmën e parë. Përparim Kambera, i përfaqësuesi i Federatës së Vrojtuesve të Plazheve në Vlorë, thotë se kontrollorët janë të domosdoshëm në Bregdet. Aktualisht të vendosur në plazhet e Vlorës janë rreth 60 vrojtues. Duhet jemi te 100-120 vrojtues. Bashkia e Vlorës, prej momentit kur ka filluar plazhi, ka nisur kontrollet për të gjitha ato biznese që nuk plotësojnë kushtet e kontratës. Vlerësim ndërkombëtar vjen për Tiranën. Ajo ka marrë çmimin për menaxhimin e qytetit dhe të ujësjellësit. Kryebashkia Kuvelia i tha se gjithçka lidhet me reformat e ndërmarra që kanë sjellë më shumë investime, sidomos në sistemin filtrues për kryeqytetin. Tirana është përzgjedhur si një nga qytetet që ka bërë më shumë progres në menaxhimin e territorit dhe ujit të pishëm. Vlerësimi këtë herë vjen nga samiti botror i qyteteve 2018 e samiti vjetor i ujit, i cili u mbajt në Singapur. Kreu i Bashkisë Rion Velia i pranishëm në këtë samit paraqiti ndryshimet e mëdha që ka pasur Tirana. Jam shumë i lumtur që Tirana është vlerësuar jashtëmase në samitin vjetor të qyteteve këtu në Singapur dhe njëkohësisht edhe në samitin vjetor të ujit në Singapur, pra të dy procese si menaxhimi i qytetit dhe menaxhimi i ujësjellësit, ku Tirana është vlerësuar si një nga qytetet që ka bërë më shumë progres. Ndërmarrja e ujësjellës kanalizimeve sipas Veliajt ishte një ndërmarrje falimentuar 3 vite më parë, ndërsa tashmë është e gatshme të nisë punën për dyfishimin e kapacitetit të bovillës. Morëm ndërmarrjen e ujësjellësit nga një ndërmarrje falimentuar përpara 3 vitesh në një ndërmarrje jo vetëm që ka larë borxhet, po që po bëhet gati për investime fal kredisë së Bergjit, edhe për dyfishuar kapacitetin filtrues të bovillës, po edhe për ndërtuar një rrjet të ri që shkon nga bovilla në zonën e Astirit dhe Tunazës Re, për të shmangur problematikat që i trashëguan nga ish komuna në një zonë e cila u rrit jashtëmase. Tirana është sot lider në Shqipëri, 98.5% e faturës së ujësjellësit paguhet. Pra kur njerëzit shohin që marrin shërbime, janë gati të paguajnë ato pagesa modeste që i detyrohen shtetit. Velia i ka shtuar se bashkia do të vijojë angazhimin për transformimin e Tiranës dhe se në mandatin e ri do t'i kushtohet vëmendje zonave rurale. Shefi NATO Stoltenberg rikonfirmoi ftesën për antarësimin e Maqedonisë në Aleancën Atlantiku të Veriut, por kushti vetëm për Shkupin mbetet zbatimi i marrëveshjes për çështjen e emrit me Greqinë. Në samitin e NATO-s, i cili do të zhvillohet të mërkurën dhe të enjten në Bruksel, Maqedonia pritet të marrë ftesën e antarësimit në Aleancë. Sekretari i përgjithshëm i NATO-s, Jens Stoltenberg, në një konferencë shtypi, konfirmoi se Maqedonia e ka derën e hapur, por më parë duhet finalizojë marrëveshjen për çështjen e emrit me Greqinë. Ai tha se pret që ish Republika Jugoslave të bëhet antare fuqiplote e Aleancës Veri-Atlantike me emrin Republika e Maqedonisë së Veriut. Në momentin që marrëveshja është finalizuar dhe zbatuar, ne do të ftojmë ish Republikën Jugoslave të Maqedonisë që të bëhet antare e NATO-s me emrin e saj të ri, Republika e Maqedonisë së Veriut. Dera e NATO-s është dhe do të mbetet e hapur. Stoltenberg foli dhe për takimin e datës 16 korrik ndërmjet presidentit amerikan Donald Trump dhe homologut të tij rus Vladimir Putin në Helsinki. Ne duam marrëdhëniet më të mira me Rusinë për të evituar keqkuptimet. Takimi i Helsinkit është një takim i rëndësishëm, është një dialog i rëndësishëm për të ulur tensionet. NATO duhet të qëndrojë bashkuar. Nesër në mbrëmje me presidentin Trump do të bisedojmë për marrëdhëniet me Rusinë për të mirën e Europës dhe Amerikës së Veriut. Numri 1 i Aleancës Atlantiku të Veriut u shpreh optimist dhe për negociatat si dhe për një zgjidhje mes Kosovës dhe Serbisë. Vetingu zbulon skandalin. Antari i gjykatës së lartë të Mirthanza është dënuar me burg për vjedhje në Itali, probleme dhe me pasurinë dhe lidhjet me botën e krimit. Fushati deklaron nga Londra se ka rezistencë politike në Tiranë dhe Athinë kundër marrëveshjes për detin, por marrëveshja do të mbyllet në një të ardhmen të afërt. Opozita përgatitet për betejë të fortë me qeverinë Rama për zhvillimet të fundit në parlament, vendime ekstreme për të ndryshuar realitetin politik në vend. Përfundon me Zonja dhe Zotrin, kjo ishte gjithçka e përgatitur për edicionin qendror të lajmeve. Për më shumë informacione edhe në çdo kohë mund klikoni në adresën tonë të internetit si dhe në faqen tonë në Facebook. Bashkë ndajemi këtu, mirupafshim.